Në kuadër të planit operacional për mbajtjen nën kontroll të shtresave me precedent të theksuar kriminal, kapjen e atyre që mbajnë apo qarkullojnë me armë zjarri apo me sende të tjera të kundërligjshme. Komisariati i Policisë Shkodër realizoi operacionin e koduar Postriba. Gjatë këtij operacioni u kap 24 vjeçar me precedent të mëparshëm kriminal për mosbindje ndaj urdhrit të punonjësve të policisë. Drejtoria e Policisë së Qarkut të Shkodrës për këtë operacion publikoi komunikatën në vijim. Në zbatim të planit operacional të hartuar në fillim të janarit, me qëllim mbajtjen nën kontroll të situatës kriminale dhe të shtresave me precedent të theksuar kriminal, si dhe për kapjen e atyre që mbajnë apo qarkullojnë me armë zjarri, drogë dhe sende të tjera të kundërligjshme, bazuar dhe në inteligjencën informacionale, shërbimet e komisariatit të policisë Shkodër dhe strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Shkodër organizuan dhe finalizuan operacionin policor të koduar Postriba. Në kuadër të këtij operacioni u kap dhe u vu në pranga shtetasi me inicialet JK, 24 vjeç, banues në fshatin Domën, Shkodër, për veprën penale mbajtje paleje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyse dhe i municionit. Gjatë kontrollit në banesën e 24 vjeçarit, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale, dy armë zjarri pushk, municion luftarak dhe dy radio si të policisë. Materiali procedural i kaloi prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme. Bën të ditur drejtoria policisë së qarkut Shkodër për operacionin e koduar Postriba të 24 orëve të fundit.